Zjarret në vendin ton kanë zjeruar rezen nga jugu në veri duke shkrumbuar mijëra hektar pyje, ku zonat më të rrezikshme mbeten Vlora dhe Kuksi. Por në 24 orët e fundit të vatra serioze zjarri janë aktivizuar edhe në Lezhë, Fier, ku pavarësisht helikopterve të ardhur nga Holanda e Çekia, situata nuk po qetësohet. Konkretisht, situata e zjarreve në dukat të Vlorës është përkeqësuar gjatë natës për shkak të aktivizimit të disa vatrave të reja, duke vënë në rrezik edhe banesat. Aktualisht është aktive vatra e zjarrit në dukat të ri, ndërsa pika kritike u izolua gjatë natës nga forcat operacionale, duke eliminuar rrezikun e kalimit të zjarrit në fshat. Ndrëmë ka qenë e vështirë realisht, një ditë të pre vështirë, nata me vështirë akoma, por pjesa me vështirë dhe me rrezikshme është zona e parkut. Në qofë se do kuvizohet pjesa e parkut, kjo nuk bëndojnë dëmë kush e di. Unë kam qenë vetë 3-4 herë në fikën e zjarrit, dhe jam djegur të jemi këshu, po kjo s'ka rënësi fare për të punë, s'ka rënësi për të punë, po është lafi zjarrit më malë logoraj. Serioze është situata edhe pranë parkut këmbëtar të Llogaras, ku janë përqendruar të gjitha forcat për të bërë të mundur normalizimin dhe izolimin e flakëve. Një tjetër vatër serioze është ajo në fshatin Thirr, në qarkun e Lezhës, ku puna vijon për vënien nën kontroll nga ana e forcave të armatosura, punojësve të shërbimeve vendore, por edhe me ndërhyrje nga ajri të flakëve të zjarrit. Vatra më e nxehtë është ajo në majën e Runës, në Kukës, pikërisht në pjesën sipër tunelit të Kalimashit, ndërsa është vënë nën kontroll vatra në zonën e quajtur Laku i Thive. Puna vijon edhe në pjesën që ndodhet në fshatin Munell Domgjon, në Mirdit, ku ka situatë aktive zjarri. Janë raportuar edhe disa vatra të reja, njëra në fshatin Patalej, në Lezhë, një tjetër vatër në Gjallicë në Kukës, me përmasa të vogla, si dhe një vatër në fshatin Cakran të Fierit, e cila ishte shuar 10 ditë më parë nga forcet armatosura dhe është riaktivizuar. Si pjesë e përkeqësimit të gjendjes dhe përmasave që po marrin flakët, kanë shkuar në ndihmë edhe 40 efektiv të forcave të armatosura. Një vatër e re është njoftuar në pyllin e fshatit Gjorgoz, në Fier, ku për shuarjen e zjarrit janë angazhuar forcat zjarfikse të Roskovecit. Një tjetër vatër zjarri është shfaqur në Radostin të Fierit. Zjarri është përhapur në të gjithë sipërfaqen e Kodrës në këtë zonë, duke djegur ullishte. Nën monitorim janë zjarret e rëna në fshatin Vermosh, në Malci të Madhe dhe në pyllin Sheta, afër kepit të Rodonit në Durrës. Këto vatra nuk paraqesin rrezik për zonat e banuara.